Mirëmbrëma për të gjithë shikuesit të cilët në këto momente po na ndjekin drejt për drejt përmes rrjetit tokësor dhe atij satelitor të TVM2. Mirë se erdhët në Argument. Edhe në këtë debat politik, vëmendjen do t'ja kushtojmë krizës politike në Maqedoni, respektivisht të thellimit të saj, e cila tashmë ka hyrë në një fazë, le të themi, më të avancuar. Do të flasim për sankcionet e paralajmëruara nga ana e bashkësisë ndërkombëtare për politikanët, për të cilët prokuroria speciale ka ngritur hetuesi lidhur me veprat penale për malverzime zgjedhore apo për krim dhe korrupsion financiar. Do të flasim gjithashtu edhe për protestat të cilët tashmë kanë hyrë në javën e tretë, pra Maqedonia tashmë ka hyrë në javën e tretë me protestat nga ana e shoqërisë civile protestoi, të cilët njihen edhe si revolucioni shumë ngjyrësh. Do të flasim gjithashtu edhe për mekanizmat të cilët duhet ta nxjerrin vendin nga kjo krizë e thellë politike në të cilën gjendet tashmë një kohë të gjatë. Por, rreth krizës apo për krizën politike, për krizën juridike, për krizën institucionale, në këtë debat do të flitet nga prizmi i një politikani. Pra këtu, në studio me mua, kam dy politikan, nga dy parti politike parlamentare. Përfaqësuesin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Xhevat Ademi. Mirëmbrëma, zotin Xhevat, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Dhe nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, përfaqësuesin e saj, pra zotin Edmond Ademi. Zoti Edmond, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Të nderuar shikues, për hir të korrektësisë, do t'ju njoftoj se në këtë debat politik ka qenë i ftuar edhe një përfaqësues nga Partia Demokratike Shqiptare, por ky subjekt politik, ashtu si edhe radhëve të tjera kur kemi organizuar debate politike me parti politike parlamentare, ashtu si kur pra si që thash radhëve të kaluara, edhe kësaj radhe, ky subjekt politik nuk ju përgjigj ftesës tonë për të marrë pjesë në këtë debat politik. Por gjithsesi, ne si TVM2, pra jemi të hapur për bashkëpunim për se cilin, për çdo parti politike, qoftë ajo parlamentare apo jashtë parlamentare, qoftë ajo në opozit apo në pozit. Zoti Xhevat, do të filloja me ju. Kam përshtypje se ka një heshtje në spektrin politik. Ka një heshtje edhe tek faktori ndërkombëtar për ofanzivat apo për opcionet diplomatike për të dalur nga kjo krizë e thellë të cilën e ka kapluar vendi, sidomos pas vendimit të presidentit Ivanov para dy javësh për të shfrytzuar të drejtën e tij për abolim. Pra aboloi 56 politikanët për të cilët, siç thash në fillim në kumtesën hyrëse, ka ngritur prokuroria speciale tashmë një procedurë hetimore për krim dhe korrupsion në zgjedhjet dhe për krim dhe korrupsion në aspektin financiar. Pra ju si Bashkim Demokratik për Integrim, çfarë mendoni, ka po shkon Maqedonia drejt zgjidhjes apo drejt thellimit të krizës, sepse ballafaqohemi edhe me protesta, ka paralajmërime nga bashkësia ndërkombëtare edhe për sanksione. Nga po shkon Maqedonia është pyetja të cilës gati se askush në këtë moment me komoditet nuk mund t'ja jep përgjigjen. Është një vërtet e madhe se në politik, kur flet qytetari, kur flet populli, është oportune politikani për momentin të heshtë, të dëgjoj edhe zërin e qytetarit, dhe sot në një farforme, qytetarin në Maqedoni folë. Folë sepse është duke u konsumua mosbesimin në kufit të tej skajshmes në adresë të jo elites politike në kuptimin e establishmentit, por në mosbesim në institucionet e shtetit. Dhe në këtë heshtje që flet Bashkimi Demokratik për Integrim, në mënyrë të veçantë organet drejtuese dhe ekskluzivisht kryetari Ahmeti, është duke bërë gjithçka që është në mundësitë e tij dhe përtej madje që në këtë heshtje në jetën politike institucionale
të dëgjohet një zënë i arsyes. Një zë që të troket nëse jo në ndërgjegjen politike të klasës politike Maqedonasë. Çfarë nën kupton kjo? Të përfundoj paraqitjen e pozitës së Bashkimit Demokratik për Integrim. Nëse Bashkimi Demokratik për Integrim si subjekt i përgjithshëm dhe subjekt se jo, ndër tre subjektet më të mëdha në vend, nëse nuk arrin të ketë efekt në ndërgjegjen politike të klasës politike Maqedonase, të arri ta gërvisht, të arri ta shpalos, të arri ta motivoj dhe të vënë në lëvizje ndërgjegjen qytetare, njerëzore, familjare, prindore, sepse, si asë një herë deri tash, Maqedonia është në një udhkryq, të jetë apo të mos jetë. Nuk është për të çuditur me heshtjen e komunitetit ndërkombëtar. Republika Maqedonisë e ka kaluar periudhën e maturimit. Është me 20 vite shtetë. Me gjithë angazhimin miqësor, me gjithë përpjekjet qëllimira, me gjithë sugjerimet dashamirëse të miqve tanë nga Washingtoni dhe Brukseli, elita politike Maqedonase me kryenëci dëshmoj se nuk është e gatshme të absorboj idejet pozitive, idejet që nxjerrin vendin nga kriza. Dhe ata, thonë, dakord, të shohim cilët janë kapacitetet tuaja, si do menaxhoni ju vetë me këtë situatë të cilën e keni krijuar vetë. Dhe në këtë situatë të krijuar, nëse dikush ka më së paku, apo fare përgjegjësi, dhe faj, është Bashkimi Demokratik për Integrim. Zatën, edhe veprimi i çoroditur, fare prej burshtetasi të Gjorgi Ivanovit, e dëshmoj se në ta quaj shoqërinë e çuditshme të apoluarve, nuk ka zyrtar të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe gjykoj që njohësit e rrethanave në Maqedoni nga këto tre momente, angazhimin ekskluzivisht të Ali Ahmetit për kapërcimin e situatës dhe afrimin e dy taboreve deri në shkallën e armiqësisë të prishur, heshtja e komunitetit ndërkombëtar dhe efekti domino për të keq i veprimit të Gjorgi Ivanovit, ku gjithçka ka, po zyrtar të BD-s nuk ka, gjykoj që qytetari e ka marrë porosinë dhe e kupton edhe përgjegjësinë, edhe rolin, po edhe vendin e Bashkimit Demokratik për Integrim në këtë situatë që gjithçka e mund të ngjajë, por jo politikë bërjes. Atëherë, sipas BD-s, kush është më i papërgjegjshëm në gjithë këtë cikël të zhvillimeve politike që nga fillimi deri tani? Do më lejoni vetëm shkurt, ju lutem, se të me një fjalë të them. Si për dashuri, si për urrejtje, nevojitën dy palë. Nuk di konflikt të njëanshëm. Nuk di mos marveshje vetëm të njërës palë. Nuk di zëng pa pjesmarjen e të paktën dy subjekte të quaj jo vetëm politike, pa madje edhe jashta politike dhe para politike. Përgjegjësia për Bashkimin Demokratik për Integrim proporcionalisht bie edhe te shkaktarët e krizës, po edhe te keq menaxhuesit e te kalimit të krizës. Po. Për ato se akoma nuk ka një përgjigje të qartë deri më tani për shumë arsye, domethënë kush iniciou gjithë këtë krizë dhe si duhet të dilet nga gjithë kjo krizë, kush është më shumë apo më pak fajtor. Megjithatë, zoti Edmond, a pajtoheni ju me zotin Xhevat? Nuk mund t'ju them mbi emra sepse i keni të njëjtë mbi emrat. Atëherë, çka mendoni ju, ka po shkon Maqedonia? Ju keni thënë se me çdo kusht do t'i ndaloni mbajtjen e zgjedhjeve më 5 qershor, sepse sipas opozitës janë zgjedhje të cilët nuk mund të jenë kredibile, korrekte dhe të pranueshme dhe ju nuk do të merrni në atë cikël zgjedhor pjesë. Në ç'mënyrë? Në qofë se e këthejmë kohën pakës pas nga marveshja e përzhinës apo e shkupit, si do që të quaj, edhe e dikorikut, edhe e dyqeshorit, edhe 15 korikut, edhe në qofë se i bëjmë një rekapitular këshu, dhe shifni se përveç që opozita Lidhje Socialdemokratë ndaloi publikimin e materialeve inkriminuese të pushtetit, që u këthyë në parlament dhe materialet dorëzoi prokurorisë speciale, asgjë tjetër nga marrëveshja e Perzhinës s'është implementu
deri në fund, apo edhe ajo që filloi të implementohet, siç është prokuroria speciale, që filloi me punë me vendimin e fundit të ashtu quajturit president të Maqedonisë Gjorgj Ivanov, bllokoi apo me abolimin bllokoi punën, praktikisht shkatroi gjithë marrveshjen. Dhe sipas jush, marrveshja është e vdekur? Absolutisht, në këtë variant marrveshja është e vdekur për shkak se vendimi i Ivanovit komplet prishi marrveshjen. Anash asaj, në qoftë se përsëri bisedojmë, shohim implement u dasht, nëse nuk gaboj, prokuroria speciale u zgjodh me 15 shtator 2 minuta para mesnatës sipas nga 111 deputet. KQZ-ja e re me ingerencat e reja u dasht zgjidhet dikun te 30 shtator, u zgjodh dikun 9 orë. Qeveria kalimtare teknike u dasht zgjidhet me 28 orë, u zgjodh me 11 nëntor. Reformat për mediat, madje ndarja e pushtetit nga partia, s'ndodhi as pak. Kështu që në ndërmjet kohë kishit një sër obstrukcionesh nga pushteti edhe në implementimin e punën e prokurorisë speciale, vetëm mos harojmë se tentativa apo ajo që ndodhi me vendimin të ashtu quajturit president Ivanov ishte së pari vendimi i gjykatës kushtetuese për kthimin e ingerencave presidentit shtetit që t'i jep të drejtën që të aboloj, edhe pse ai tha atëherë nuk do ta shfrytëzoj asnjëherë atë vendim, shumë shpejt e pam se si e ban. E dytë, ndërmjet kohë kishte një tentativë, iniciativë për ndryshim të kodit penal në parlament, ndryshimeve të zgjatjes së periudës për... Kështu që kishte disa tentativa edhe besoj se kjo ishte mënyra bastioni i fundit i VMRO dhe PMNS në drejtim të asaj që të kryesia në krye me kryetarin e saj, Nikola Gruevski, që të shpëtoj nga proceset që i ka hap prokuroria speciale. Ne e them se me 5 qershor nuk marim pjesë, nuk do të marim pjesë në të zgjedhje, me që kushtet elementare për një zgjedhje kredibile, nuk të lira dhe demokratike, se ekziston. Është pak sa, themi, turp, pas 25 viteve, demokraci, themi, shtetë pavarur, ne flasim për zgjedhje kredibile, që janë zgjedhje fjallor apo karakteristikat të disa shteteve të tjera me karakteristikat të tjera. Kështu që në këtë drejtim, edhe pastrimi listës zgjedhore, edhe reformat në medje, madje edhe vendimi i të ashtu quajturit president Ivanov, mendoj se shkatroi komplet procesin edhe zgjedhor, edhe gjithë çka që sa do pak, gjatë me gjitha obstrukcionet që ekzistonin, ekzistonte në një farë mënyre të paktën nga ana jo, dëshirë që marveshje e përzhinës... Një shkëndi shprese që marveshje e përzhinës mund të realizohet. Që mund të realizohet. Në këtë drejtim, rande themi, jo vetëm që s'do marim pjesë, në ato zgjedhje, mirë po gjithë se nuk do rim as kam kryqë apo duar kryqë, edhe nga shpia të ndjekim në qofë se ndodhë, që me 5 qershor të ketë zgjedhje, të ndjekim rezultatet apo procesin zgjedhor. Për hir të së vërtetës, nëse më lejon Merita, Bashkimi Demokratik për Integrim, në mënyrë krejt transparente dhe pa ekuivoke, është distancuar nga vendimi jo kushtetus, i gjykatës kushtetuse, për njohje të kompetencave të presidentit shtetit të falë vepra që kanë të bëjnë me dhunën zgjedhore, pedofili e veprat të tjera penale të cilat kodi zgjedhor i ka përjashtuar si mundësi falje, Bashkimi Demokratik për Integrim, në mënyrë të ashpër, në mënyrë të fuqishme, u distancua nga vendimi teti dëmshëm i Gjorgj Ivanovit, nuk do ta quaj as president sepse për Bashkimin Demokratik për Integrim dhe për shumicën dërmuese të qytetarëve shqiptar, ai nuk është president, për faljen, dhe nëse dikush i ka bërë shërbim të keq vendit vet, shërbimin më të keq ja ka bërë pikërisht ky Gjorgj Ivanov, i cili thirret se udhëhiqet nga motive patriotike, kombëtare, shtetërore, dhe si asnjë subjekt tjetër politik, Bashkimi Demokratik për Integrim praktikisht ka demonstruar
mbështetjen dhe legjitimimin e gjykatës speciale me shkuarjen e vet kryetarit Ahmeti në cilësinë e dëshmitarit për rastin Kosmos, duke dashur të përcjell mesazh se Maqedonia duhet të pastrojë me të gjitha ato tema të cilët i rrinë për mbi kokë si shtet, si shoqëri, si qytetar dhe pse jo edhe si etni. Andaj, nëse dikush është i amnestuar nga faji dhe përgjegjësia për këtë që ndodh kohëve të fundit në Maqedoni, është Bashkimi Demokratik për Integrim në mënyrë të veçantë kryetari Ahmeti, sepse vëdia është subjekti i tretë në shtet. Ali Ahmeti nuk është lideri më i fuqishëm politik me elektorat më të madh, por zoti Edmond do të akordohet me mua, ka ditë e javë që Ali Ahmeti luan rolin e ndërmjetësit, pajtimtarit dhe afrimit të pozicioneve në mes liderit të opozitës zotit Zaev dhe liderit të partisë më të madhe në pushtet Nikola Gruevskit. Pse bën këtë? Për ta shpëtuar perspektivën e shtetit, qytetarëve dhe familjeve tona. Çdo njeri prej nesh ka përgjegjësi për veprimin politik. Ali Ahmeti ka te kaluar përgjegjësinë e tij personale. Dhe nëse përcillni komunikimet e atyre pak eksponenteve të komunitetit ndërkombëtar, e vetmja fije shpresë, i vetmi sinjal që megjithatë marrveshja e Shkupit nuk ka vdekur, mund të jetë në krizë, mund të jetë në koma, po akoma nuk ka vdekur, është angazhimi i kryetarit Bashkimit Demokratik për Integrim, zotit Ali Ahmeti, për të shpëtuar procesin. Dhe procesi shpëton. Si mund të shpëton procesin? Ka dy zgjidhje. E para, të gjithë subjektet politike të marrin pjesë në zgjedhjet e 5 qershorit, duke implementuar detyrimet që burojnë nga marrveshja e Shkupit, dhe nëse nuk arrihet marrveshja që të gjitha subjektet politike të marrin pjesë në zgjedhjet e 5 qershorit, nevojitet një marrveshje re të gjitha katër partive më të mëdha në vend për një afat tjetër. Kjo nuk mund të ndodhë pa marrveshje. Dhe pikërisht për këtë angazhohet zoti Ali Ahmeti. Dhe pikërisht ai ditëve të fundit sa takohet me Zoran Zaevin, pa që takohet edhe me Nikola Gruevskin, sepse qytetarët duhet të dinë aq shumë është armiqësuar klasa politike maqedonase mes vete, sa që ata nuk komunikojnë. Ata të njëri tjetri shohin armikun. Shohin varmiksin, jo vetëm të perspektivës politike, por besoni, paranoja e tyre ka marrë për masa shqetësuese. Dhe ne tash, si qytetarë, paguajmë koston e urrëties tyre patologjike mes vete. Zoti Xhevat, është fakt se Bashkimi Demokratik për Integrim roli faktikisht i BDI-së cilësohet shumë i rëndësishëm në këto momente. Megjithatë, kur kemi një përplasje mes dy bloqeve në spektrin politik Maqedonas, pra LSDM-s dhe VMRO-s, betej kjo e cila ndoshta edhe më shumë është për pushtetin se sa për ndoshta funksionimin e shtetit juridik, sepse është dëshmuar ndër vite kjo luftë, është mëse e njohur. Megjithatë, në këto momente që janë shumë kritike për Maqedoninë, si rrjeshtohet BDI? Ka rrjeshtohet BDI? Ju keni përkrahur shumë rekomandimet, politikat e faktorit ndërkombëtar. Mirë po, pas vendimit të presidentit Ivanov, ju në një farë mënyre keni përkrahur dhe LSDM-n, keni qëndruar, pra jeni të hapur për bashkëpunim dhe me LSDM-n. Absolutisht. Sepse një vendimi tillë ka qeni papranueshëm edhe për ju si parti politike. Me gjitha to, në këto momente për opozitën shqiptare, thjesht ju cilësojnë si të nënshtruarit e Gruevskit. Do të thotë, Bashkimi Demokratik për Integrim duhet të rrjeshtohet dhe si duhet të rrjeshtohet? Me kë është Bashkimi Demokratik për Integrim? Është me votuesit e vet. Është me elektoratin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Është me qytetarin shqiptar të Maqedonisë dhe është me qytetarët e Maqedonisë. Dhe pse jo? Bashkimi Demokratik për Integrim është me anën e komunitetit ndërkombëtar, me theks të veçantë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Brukselit Zyrtar. Këtë e kemi dëshmuar me 10 herë. Unë e kuptoj opozitën shqiptare, sepse është e drejtë legjitime e tyre që të sulmojnë partinë pushtet, por për njohësin e mirë të rrethanave këtu në Maqedoni. Bashkimi Demokratik për Integrim në koalicionim me LSDM-n 2002-2006
dhe në koalicionim me Vëmëron 2008 e këndej, ka patur një konstant. Duke mos rënë në gratskën e gjëreve të vogla, Bashkimi Demokratik për Integrim e ka mbajtur gjallë shpirtin e ndryshimeve që buruan nga lufta e ushtrisë shqiptare kombëtare, marrëveshja e Ohrit dhe implementimi i saj në kushtetutin e Maqedonisë, kursin eurointegrues dhe autonomin në vendimmarrje për probleme kapitale. Vetëm në mënyrë taksative do fillojnë nga të fundit, kur të gjithë opinion bërësit toni se BDI-ja është e paterice vëmëros, Aliameti dëgjon Nikola Gruevskin, Aliameti tha, unë jam me State Departmentin dhe Bruxellin dhe kushte për zgjedhje në 24 prill nuk ka. Nuk mbajti as anën e LSDM-s, nuk mbajti as anën e vëmëros. Kur gjithë pritshin që në parlamentin e Maqedonisë të kalojnë amandamentet e propozuara nga vëmëroja në kushtetutin e Maqedonisë, ata nuk ndodhën. E dini pse nuk ndodhën? Se nuk e votuan deputetët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe mendoni ju që deputetët e Bashkimit Demokratik për Integrim që nuk i votuan ato amandamente kushtetuese e kanë bërë këtë pa u dakorduar me Aliametin? Kur opinioni u dorëzua, maqedonasit nuk guxonin për kalkulime të kundërshtojnë propozim stemën e shtetit Maqedonisë dhe gati se u pajtuan me aktin e kryer, deputetët e Bashkimit Demokratik për Integrim në dakordim me Aliametin nuk i kaluan ata. Prandaj ndonjëherë njeriu prej listit nuk e sheh pyllin. Çka bën Bashkimi Demokratik për Integrim? Udhëhiqet ekskluzivisht nga interesat e qytetarit shqiptar këtu dhe është orientim strategjik i ynë Maqedonia në NATO dhe në BE. Dhe për këtë çmim ne jemi gatshëm të paguajmë edhe kostot tonë si subjekt politik. Luhatje të rejtingut, perceptime të këtila apo të atila. Nëse udhëhiqesh për një vizioni, duhet të jesh i gatshëm në rrugëtimin tënd ti pranosh sakrificat që ndoshta nuk janë për fajin tënd, por ja që objektivi madhor tek të cilin ne jemi të bindur që beson shumica dhe mëse qytetarë Maqedonisë e vlen të sakrifikosh ato kalkulime që subjektet politike maqedonase i bëjnë i thonë si me drehem. Edhe vëmëroja, edhe LSDM-ja. Prandaj ne jemi në atë pozitë. Populli shumë bukur i thotë, kur dy zihen, i treti nuk fiton, herë ha. Zotja Demi, për BDI-n, zgjedhjet janë shumë afër, 5 qershori është shumë afër, për LSDM-n shumë larkë. BDI thotë se marrëveshja e Prizhinës ka gjasa reale që të mbijetoj. Çfarë mendoni ju? Marrëveshja e Prizhinës ka gjasa të mbijetoj vetëm me dy momente. Momenti i parë është që Gjorgji Ivanov të tërhek vendimin për abolimin, që e ka pru, edhe momenti dytë është anulimi i zgjedhjeve dhe dakordimi i datës së re së zgjedhjeve. Kjo është e vetmja variant për ringjalljen apo kthimin në jetë të një asaj marrëveshje që është dakorduar me 2 qershor dhe 15 korrik vitin e kaluar. Çdo gjë tjetër, çdo variant tjetër, ju në qoftë se keni vendimin e president Ivanovit të tërhek vendimin e abolimit, s'ka as pak logjik. Po, me gjitha të nga presidenca, lajmet vinë që juridikisht nuk ka zgjidhje. Nuk mund të tërhiqet vendimi. Unë tash nuk jam jurist edhe nuk mund të elaboroj variantet. Se si, mendoj se unë nga ajo që lexoj edhe nga ajo që shoh, ka shumë ekspert edhe profesor universitar, edhe akademike, edhe nga Maqedonia, edhe nga jashtë, ka konventa ndërkombëtare që Ivanovit ja japin zgjedhjen në tavolinë se si duhet bëhet. Madje edhe kishte 2009 një vendim, pardon, Ivanovit një abolim të një funksionarit, ish funksionarit vëmëros, nëse nuk gaboj, e mandej e tërhoq pa problem. Kështu që nuk e shof, mendoj se këtu s'ka dëshirë nga Ivanovi për të bë, edhe se kjo është bë me një tentativ, me një qëllim shumë qartë. Ivanovi, në koordinim me Nikola Gruevskin, edhe grupin e ti, e kanë pru këtë vendim, kështu se që e kanë, edhe mendoj se janë, është absolutisht nuk pres se ky, përveç presionit që ka ndërkombëtar, në qëfëse eventualisht ka efekt,
madje e patët edhe zëdhënësin e State Departmentit drejt për drejti direkt adresohet Ivanovit ku kërkon tërheqjen e saj. Jo sa ato njerëz dhe ato nuk e dinë se nuk mundet, ekzistojnë alternativa, ekziston mundësia e tërheqjes, vetëm se këtu parashtrohet pyetja a ekziston dëshira, jo dëshira, apo nevoja që Ivanovi ta tërheqë këtë vendim, edhe ajo që është me më rëndësi pas tërheqjes së vendimit, Ivanovi do të jep dorëheqje në funksioni që tani e luan. Shkruanin disa agjenci të lajmeve që janë të mundshme dhe ka mundësi që presidenti të jep dorëheqje. Sa dorëheqja e tij pa tërheqjen e vendimit mund të jetë zgjidhje e krizës apo do të thellohet akoma më shumë kriza? Dorëheqje, së pari se është kërkesë dhe juaja që ai të tërheqet nga posti presidenti. Së pari personalisht se besoj se do jap dorëheqje, por hipotetikisht nëse ndodh dorëheqja e Ivanovit, atëherë betonon komplet procesin, drejtimin e sasaj, mandej në situatë ku s'keni president shtetit, situatë ku se ekziston institucion tjetër, që mund përreç gjykatës kushtetuse, mirë për duke marë parasysh se ishte ajo gjykatë kushtetuse që ja kthej ingjerencat, po të njëjtit që e pru vendimin e abolicimit, se besoj, mendoj se në atë situatë kriza do thellohet edhe më tepër, mirë për personalisht nuk e besoj se Ivanovi do shkoj deri në atë hap për tërheqjen e japjen e dorëheqjes nga funksioni që ka, edhe pse kishte sot të pash disa analiza në kuptimin e saj se sot është dita e fundit nëse jep dorëheqje, që me 5 qershor të shkohet edhe në zgjedhje prezidenciale ku Nikola Gruevski do ishte kandidat për president, kështu me radhë, kështu me radhë. Domethënë se ekziston kjo variant, mendoj se zgjatja e kësaj periude, e kësaj alternativa është aty, zgjedhja është aty, shumë ekspert, shumë akademik, lëmis të drejtës kushtetuse, e kanë theksu se si është mënyra e tërheqjes. Nëse mundet vetëm shkurt nga jo që Zoti Gjevati tha, krizën politike nga jo që filloi, nuk e kryuam ne, si thanë, don't kill the messenger. Ne ishim vetëm porosisë e asaj se gjithë ne që e dinim se çfarë ndodh në fakt në institucionet, gjithë ne kemi ditë se çfarë ndodh. Mirë po, tash me publikimin e materialeve inkriminuese, ata situata morën edhe zë, edhe fytyra, se gjithë ne e kemi ditë. Edhe mendoj se e drejta është e qytetarve, atë taksa paguzve, që të dinë se si harxohen paret e tyre, se si investohen në shkupin 2014 qindra miliona euro, a kënda i keni spitalet, shkollat, në rënime, rrugë, mos flasim, edhe se si është shteti kidnapuar dhe i kapluar nga pushtet ku ke, se si gjyqtarët, cili gjyqtarë, cili prokuror, andaj këndaj, edhe kështu që nuk është kriza, kjo është kriz institucionale. Kjo nuk është kriz mes dy bloqeve politike. Madje, une hezitoj të quaj, lesa të mërë tash, duke marë parasysh faktet dhe numrat, si parti vetë maqenose, me që ne kemi mbi 10.000 antarë shqiptarë, përveç të tjerëve, Maqedonës, Turk, Romë dhe të tjerë. Dhe kështu që kjo kriz nuk është kriz mes kushtimisht të në dy bloqeve, ma që kjo është kriz institucionale, ku institucionet janë rënuar dherën fund. Edhe në fakt, ajo për të cilën ne luftojmë, ju e përmendet, është luft për pushtet. Nuk është luft as pak për pushtet. është luft për të këthyr shtetin në binarët e duhur, ku çdo qytetar, pa marë parasysh, është kryeministër, apo është i thjesht, nëse sot keni situatë ku dikush që ka vjedhur 30 qebaba, shkon 3 vjetë në burg, a ky ka vjedhur miliona e miliona, edhe atë para mua ty në qytetarve, abolohet nga shteti që të shpëtoj. Kjo nuk është shtet juridik. Edhe prandaj kemi nevoj për një restart shtetit, restart institucioneve, ku dhe të ndërtohen në temele dhe baza më të... A ka kohë reale... Zgjedhjet janë hapi parë drejta saj, mirë po, na duhen zgjedhje kredibile. Do me lijosh, Merita, gjithë një me qëllimin më të mirë.
nga përvoja jetësore. Ditë them një gjë. Inati nuk është aleat I mirë. Përjashtimi nuk është këshilltar I mirë. Për fatin e keq të qytetarit, opozita Maqedonisë në kretë këtë situatë absurdit të krijuar, I është qasë me shumë inat, me shumë mëlef, me shumë ekskluzivizm, I cili edhe mund të shpjegohet nga gjatësia të qenurit në opozitë. Por pak e bind qytetarin për misionin shtetëformues. Andaj, e them me keqardhje, si një ish I burgosur politik, si një ish kryengritës, si një ish rebel, me ato 1001 arsye për të protestuar qytetarin në Maqedoni, ky masivitet në rrugët e Shkupit dhe të qyteteve tjera, nuk është tregues I mbështetjes së kauzës së drejtë të opozitës. E them me keqardhje, sepse vetë, duke qenë zyrtar I lartë I një partie në pushtet, kam shumë qëndrime opozitare dhe zhvillimeve politike. Por duhet pranuar, pasioni, ekskluzivizmi dhe teatralizmi I opozitës, theks të veçantë opozitës Maqedonase, duhet jem shumë korrekt e marrë me rezervë numrin e antarëve jo Maqedonas në radhët e subjektet më të madh opozitar në Maqedonas, por do të tregojnë zgjedhjet, atë askush nuk e ka të drejtën të prejudikoj. Dhe klasës përgjithshme politike, elitës politike, ata që kanë mandatin për të zgjidhur problemet, jo për të krijuar problemet, nuk ju nevojiten kalkulimet. Elitës politike Maqedonase, si asaj në pushtet dhe asaj në opozitë, e dini cili është leitmotivi I tyre, kalkulimi, sa fiton dhe sa humb. Nuk ka nevojë të kalkulojmë ne do të jep dorëheqje Ivanovi apo nuk do të jep. I parancishëm është. Edhe le të mos jep. Se kush nuk e llogarit për president. Zgjidhja është në tërheqjen e vendimit të gabuar. Ai ka marrë autogol me ata. Edhe si qytetar, edhe si individ, edhe si ushtrues një funksioni të kontestueshëm nga ana jonë. Atëherë si nëse nuk do kjo, nëse nuk do kjo, kush fiton gjithë këtë situatë që e krijoi Ivanovi? Këtu humbin Maqedonia, këtu humbin qytetarët, këtu humbim të gjithë ne, sepse miqtë tanë, ata që si duket Maqedonisja duan të mirën më shumë se sa klasa politike Maqedonase vetë, mund të vetë lodhen, nuk jemi ne në pafundësi prioriteti politikës amerikane. Jemi kushtjent që ndodhë në fqinsin tonë, krizat që kanë marrë për masa globale, dhe të shi, vëmendje opinionit botëror, e State Department, e President Obama, apo Bruxelles zyrtar, do jetë Maqedonia, keqë përdorimi I dëshmuar I pushtetit nga anë Nikola Gruevskit, dhe shansi, o ta shokur, I Zoran Zaevit, dhe kjo agoni vazhdo në pafundësi, dhe që do bëjnë ata, do ngrenë dorë. Dhe Maqedonia I ka gjitha shansat, nëse në momentin e fundit nuk mbisëndon arsyeja, dhe të ullin 4 liderët, merën vesh. A ka kohë realisht për të marrë vesh për të ullin tavolin? Për zgjidhje të mirë, gjithmonë ka kohë. Akoma nuk kemi hyrë në atë... Kush duhet ta inicion një takim të tillë? E inicion Aliameti... Takimi I Vienës dështoi. Dhe e inicion Aliameti, ndërmjetësimet nuk kanë dështuar, nuk janë refuzuar, nuk mund të them se jemi afër gjetjes së zgjidhjes, por palët me vetë faktin që pranojnë të bisedohet tash edhe me ndërmjetësus, në këtë rast, lideri I Bashkimit Demokratik për Integrim dhe I Shqiptarve, në në që të një Zotit Ali Ahmeti, unë shpresoj se nuk është për ta përjashtuar gjetjen e një zgjidhje që do paraqiste zgjidhje. Cile duhet ajo? Tërheqja e vendimit të Ivanovit dhe shkurja e vendit në zgjedhje me 5 qershor ka akoma kohë. Apo, për hir të kulturës si me të folerit, nuk them atë që thot populli një I papërgjithshëm e gjuan gurin në pus, populli thot ndryshe, po unë nuk e them, dhe 100 mençur nuk mund të nxjerrin, nëse nuk ndodh kjo. Rishtas, 4 liderët politik duhet ulin
të merren vesh se si më të tjenë. Pa u takuar, nuk ka kur farë zgjidhjeje. Dhe fatmirësisht, që unë sot vi këtu dhe them se Ali Ahmeti, aktualisht, nuk merret me menaxhimin e kuvendeve zgjedhore në forumin rinor apo në forumin e gruas brenda Bashkimit Demokratik për Integrim, por prioritet e ka menaxhimin e situatës mes dy liderve kryenet të armicuar të blokut politik Maqedonas dhe ndërmjetësimin me komunitetin ndërkombëtar, i cili avash sikur po distancohet. Dhe është halka e fundit, shpresa e fundit e vetme që ka mbet, procesi të shpëtoj është misioni i Ali Ahmetit. Nuk është sekret, para dy ditësh Zoran Zaevi ishte në selit BD-s, para i javë Ali Ahmeti ishte në selit LSDM-s. Para dy ditësh Ali Ahmeti u takua me Nikola Gruevskin. Të gjitha këto me mision të shpëtimit të procesit. Dhe zgjidhja është zgjedhjet. Zotë Ademi, zgjidhja janë zgjedhjet. Zgjidhja, paktën ashtu, pranoni ju të uleni në tavolinë e bisedimeve? Është janë zgjedhjet. Mirë po, për të ardhë deri tek zgjedhje kredibile, të fair, të lira dhe demokratike, ka edhe shumë punë. Në këto rrethana që i përmendi, zotë Gjevati, a jeni të gatshëm të uleni në tavolinë të bisedimeve me të gjithë liderët, paktën liderët në shkrues të marrëveshjes së Prizhinës, dhe njëherë të merrni parasysh kërkesat? Ajo që e kemi thënë është se para gjë që duhet bëhet është që Ivanovi duhet të tërheqë vendimin e gabuar. Ja që u tha se bëhet përpjekje nga ana e liderit të BDI-s që presidenti Ivanov të tërheq vendimin. Mendoj se dhe pastaj të uleni të bisedoni për mbajtjen e vjetrit të shoqërisë. Jo vetëm nga lideri i BDI-s, jo vetëm nga lideri i BDI-s, por gjithë edhe lideri i Lidhjes Socialdemokrate gjysore pasi ishte vendimi u bë publik në presë konferencen që adresoi qytetarët se ka pru një vendim të tillë, ishte reagimi më një hershëm, kuptimin e saj që është vendim anti të kushtetues dhe kërkuam të rrëqe. Ishte edhe i vëmëros reagimi, po qytetarët nuk i marrin me seriozitet. Okay. Të gjitha partitë politike nuk mandej, nëse nuk dashën që t'i ndihmojnë, edhe pse ishte kërkesa e presidentit që t'i ndihmonin si parti politike. Cili mori atë vendim? Po, na pyetën neve? Nuk na pyetën neve një herë. Da kështë pyet, e të këshim këshilu ashtu të bëje, mandej të kërkoj përsëri se kundër të, okay. Tani në këto rrethana si që jemi, do të pranoni të uleni në tavolinën e bisedimeve, në se hipotetikisht flasim që presidenti Ivanov tërheq vendimin. Gjatë gjithë periudhës. Jeni ju për të dalë në zgjedhje më 5 qershor? Gjatë gjithë periudhës negocimeve, lidhur me edhe gjatë për marrëveshjen e Prizhinës, edhe gjatë procesit implementimit ku kishte u produksione punët grupet punuese që ishin partive politike në klubin e deputetëve, gjithmonë kemi qenë të hapur për edhe kemi dalur edhe me ideja, edhe me mendime, edhe me koncepte për implementimin apo për zgjedhjen. Në këtë variant, edhe tash jemi të hapur, kuptohet, për të ulur, për të dalë, për të dashur, për të pasur zgjidhje apo dalje nga kjo krizë institucionale të thellë politike që akoma plus vendimi i Ivanovit e komplikoi deri te mas, edhe jemi të gatshëm që të ulemi dhe të gjejmë zgjedhje, se është puna e jonë e politikanëve që zgjedhim të japim qytetarëve zgjedhje. Por mirë po, zgjedhje situatës pa vendimin e parë të Ivanovit për tërheqjen dhe anulimin e zgjedhjeve të 5 qershorit, me që kushtet për realizimin e tyre as pak janë plotësuar, edhe lista zgjedhore, edhe çështjet e ndarjes për mediat s'dua edhe të flas, as pak as që u nisën bisedimet për ta, edhe treta ndarja e pushtetit nga partia ju, sot e keni liderin e vëmëror dëponës, që shkon edhe hap fabrika, hap projekte që janë projekte qeveritare. Ju e keni nga këtë Emil Dimitrievi, edhe emrin se Emil Dimitrievin e keni pa dikun si kryeministër, që askund. Për çfarë zgjedhje flasim? Zgjedhje vetëm për shkak zgjedhjeve? Nuk është zgjedhje. Të merremi vesh. Situata është asisoj e komplikuar, sa që hapësir manovruese nuk ka shumë. Të themi hipotetikisht. Ivanovi nuk e tërheq vendimin e përçudnuar ti.
dhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor nuk del me qëndrim zyrtar, se nuk ka kushte për të organizuar zgjedhje. Besoni, nuk ka kur një mekanizm ligjor dhe kushtetus që të mos mbahen zgjedhjet. Në kohën kur parlamenti është i shpërndar, në kohën kur afatet rrjedhin, në kohën kur subjektet politike, edhe ata që thonë se nuk do marim pjesë në zgjedhje, përgatiten për zgjedhje, që do ndodhë me shtetin? Veçoria e Maqedonisë. Realisht përveç funksionimit të partive politike, këtu nuk funksionon as shteti juridik, as institucionet, as... Kujt i bjen mend tash në këto situata dhe zhvillime, pyet për shtetin juridik. Aktualisht nuk funksionon sistemi në tërsi. Jemi para çmontimit të shtetit. Më lejoni ta përsëris edhe një herë. Kohë për të gjetur zgjidhje ka. Rrugët janë të hapura. Më duket e tha sot qëndrimin e Bashkimit Demokratik për Integrim Bujar Osmani. Nëse Ivanovi nuk e tërheq vendimin dhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor del me vlerësimin se nuk mund të organizoj zgjedhje kredibile, situata është e qartë. Përderisa këto nuk ndodhin, është detyrë, është përgjegjësi, është obligim, është obligim i katër liderëve në shkrues të marrëveshjes së Shkupit, që të ulen dhe kësaj situate t'i japin një orientim. Sepse nesër do të jetë vonë për të gjithë. Hapen alternativa tjera, hapen perspektiva tjera. Askush në këtë moment nuk mund të thotë se cili do jetë epilogu dhe cila do jetë e nesërmja e këtij shteti. Qytetarët maqedonës. Pra si pas jush mund të eskaloj akoma më shumë situata? Në masat të paparashikuara? Duke i parë se si sillet bloku politik maqedonës, VMR-ja dhe LSDM-ja, sa larkë kanë shkuar në urrëtin mes tyre, u a them me keqardhje se i njoh edhe njërën palë edhe tjetërën, komunikoj me kolegë edhe të njërit subjekt edhe tjetërit, kanë arrit deri aty sa që nuk komunikojnë me njëri tjetërin. Dhe duke patur parasysh këtë klim, nuk jam unë malicios dhe të them, do bëjmë se hirë. Ta shohëm njerë se si është kurzinje këta, se ne, si që thotë populli, e kemi derë shfruthin. Atmosfera konfliktuose mes subjektet politikë shqiptar u konsumua, u te kalua. Fatmirësisht, sot, me gjithë përpjekjet e partive të vogla për të kontaminuar ambientin politik kushtimisht të në shqiptar këtu në Maqedoni, me gjithatë, një kultur komunikimi ekziston. Një bonton kultivohet dhe një vije kuqe akoma respektohet. Në kampin politik Maqedonës nuk ka tabutem, nuk ka çështje për cilën gjithë duhet të them e këtu nuk preket. Andaj, gjithnjë duke shfrytzuar edhe ekranin tuaj, edhe mundësinë edhe shansin që na jepet për të komunikuar, edhe me ata që na shikojnë, por edhe me ata që do na dëgjojnë nesër, apo do transmetohet, të mbledhin mend. Ti bien vetes mbas, sepse nesër mund të jetë vonë, dhe nëse këtu do ketë fajtor, ai nuk do jetë Bashkimi Demokratik për Integrim. Zoti Gjevat, kur thoni që nuk do jeni fajtor, ju, tashmë një kohë të gjatë ka kritika të vazhdueshme për politikë bërjen e VMRO DPMNE-s. Ju jeni në koalicionim me VMRO DPMNE-n dhe thoni që jeni vetëm partneri koalicionit, ku prezentoni programin para të cilit para qytetarve shqiptar keni dalur dhe keni kërkuar votën. Ne kemi marrë mandatin. Ja, po. Dhe tani, mendoni ju se a keni dështuar diku në politikë bërjen, sepse tashmë si që thashë edhe në fillim, ka protesta, patëm edhe protesta të shqiptarve, shoqatave civile, etjere, të cilet thanë që ka shumë arsye për të protestuar. Ku keni dështuar? Mendoni ju se nuk jeni fajtor, po jeni pjesë e qeverisë. Pa diskutim, Bashkimi Demokratik për Integrim
e ka dëshmuar dhe unë po e rikonfirmoj me përgjegjësin më të madhe. Nuk e zgjedh partnerin e vetë me të cilin do qeverisë. Do jetë ai LSDM-ja, VMRO-ja, apo ndonjë subjekt i tretë. Nuk varet prej preferencave dhe prej shijeve të bashkimit demokratik për integrim. Ne jemi instalusit e standardit që në Maqedoni, në një shtet realisht binacional, të drejtën për të menaxhu me vendin, e kanë dy subjektet fituese nga dy kampet etnike më të mëdha, ati Maqedonas dhe ati Shqiptar. Nuk është në përgjegjësinë e bashkimit demokratik për integrim, se elektorati Maqedonas, aktualisht, me që nuk kemi kaluar zgjedhjet për të parë vullnet tjetër, kam bështet platformën, ofertën edhe të kontestushme, edhe të diskutushme, edhe të mos pranushme të VMRO dhe PMNS. Nuk është korrekte nga klasa politike Maqedonës, betejat e tyre mes vete të zhvilloj Bashkimi Demokratik për Integrim. A kemi realizuar gjithçka? Duk ishtë qenë absurd të them unë këtu para jush se po. Nuk kemi arritur të implementojmë në tërsi gjithë atë kontratë politike që Bashkimi Demokratik për Integrim e ka bërë në vazhdimësi me qytetarët, në zgjedhjet e 2008-ës, në zgjedhjet e 2011-ës, në zgjedhjet e 2014-ës, për shumë arsye, e para, asë një mandat, nuk arritëm të qëmë deri në fund, jo për fajnë tonë, jo gjithëherë, jemi dakorduar me konceptin dhe filozofin politike të VMRO dhe PMNS. Por ama, në demokraci, qelësi, mekanizmi, standardi, janë numrat, është vota. Bashkimi Demokratik për Integrim është partneri më i vogël në qeveri. Bashkimi Demokratik për Integrim është subjekti i tretë politik. Ne jemi 19-20 deputet në parlamentin me 123. Misioni ynë ka qenë të shpëtojmë. Më shumë se kur. Ata, si BDI, po, ose shqiptar, të arriturat mund tjene dhe më të mëdha. Misioni ynë ka qenë të shpëtojmë atë që mund të shpëtohet. Sepse, e them me keqardhje, në mendësinë politike të klasës Maqedonas, fatkeqësisht, edhe të asaj në pushtet aktualisht, dhe të pozitës aktuale, është, kur janë në pyetje shqiptarët, atë që mund të bësh nesër, mos e bën sot, dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, gjatë gjithë kohës së praktikimit të asaj pjesë të pushtetit, është ballafaquar me këtë filozofi. A ja kemi dalë gjithëherë? Natyrisht që kemi patur vonesa dhe kemi patur ngecje. Ne jemi koshient dhe jemi të gatshëm para qytetarit të themi se këtu ja kemi dalë, këtu jemi vonuar, këtu nuk ja kemi arritur fare. Dhe kjo është veçoria që e dallon Bashkimin Demokratik për Integrim, se është para, transparent për para qytetarit. Nuk është lehtë ta kesh për partner qeverisës, një Nikola Gruevski, me atë filozofi të ti përjashtuese dhe me atë romantizëm nacional të vonuar. Ne shqiptarët këto gjëra i kemi konsumuar më herët, ndoshta edhe si komb më i madh. Ndoshta edhe fati ynë ka qenë që këto ti konsumojmë më herët dhe në kurisë tonin, jo në kurisë të tjerëve. Sinjalet që vinë nga ambienti politik Maqedonas, përfshi këtu edhe opozitën, nuk janë shpresëdhënëse se praktikimi i politikave në rrafshin e trajtimit të relacioneve ndërjetnike në Maqedoni të ndryshoj. Është krijuar një botkuptim, fatkeqësisht, te klasa politike Maqedonase, para prakisht, ky shtet është i Maqedonasve, pastaj edhe të tjerëve, përfshi këtu dhe shqiptarët, që është komplet e gabuar dhe e papranueshme. Unë nuk e pranoj. Jam i bindur edhe Edmonde nuk e pranon. Por ky është realiteti ynë. Dhe me atë që shoh unë si aktor aktiv i zhvillimeve politike, edhe në kampin opozitar, nuk janë shpresëdhënëse. Nuk janë shpresëdhënëse, e them me keqardhje, improvizimet, spektaklet, kalkulimet, nuk janë tregus që të japin të mendosh se nesër gjërat të paktën në këtë rafsh do ndryshojnë,
sepse e dini cili është mlefi në radhët e LSDM-s? Na morin qafë Bashkimit Demokratik për Integrim me politikat e tia agresive 2002-2006, me implementimin agresiv të marveshjes Ohrit, dhe ne 10 vjetë resht jemi në opozit. Do e shohin ata se si do sillimi ne kur vim pushtet. Ashtë logike ka buar. Nuk i këshiloj t'i bëjnë hyzmet kësaj mendje. Kështu, se pari, është Gjevati është një nër ato deputetet që kanë qenë ndoshta ma kritike dhe vizavi pushtetit, ku edhe vetë bën pjesë. Ajo që është me rëndësi është të thuhet se as pak Bashkimi Demokratik për Integrim nuk mund amnestohet nga politikat e Nikola Gruevskit gjatë këtyre 10 viteve apo 8 viteve sa keni qenë në pushtet bashkë me te. Nëse flasim nga Del Shpirti, edhe deputet Bashkimit Demokratik edhe funksionar, thonë se gjatë periudës qeverisës 2002-2006 me LSDM-n, implementimi i marrëveshjes Ohrit ka rrjedhur në një farë në shumë korrekte, edhe në drejtim të asaj, okay, me vonesa, mirë po, sot ju është, për mua është turp, edhe para së gjithë si shqiptar, që të kemë e leza vendës kërë ministrë për implementimin e marrëveshjes Ohrit në vitin 2016 pas 15 viteve. Mirë po, ato politikat, ju theni, është zort apo vështërsi, balafaqoni me një mendje të Nikola Gruevskit, një nacional romantizëm, një përjashtues, një përjashtues total. Parashtrohet pyetja, jo, unë dakordoj me atë se BD-ja nuk i zgjedh partnerin këtë drejtim për shkak modelit të tillë. Mirë po, ajo që bie, që ka rënë në sy, që dhe dakordojme dhe pajtojme se BD-ja as pak, apo shumë pak, ka rezistu në politikat e vëmëros në drejtim të asaj se që ndodhë në nivel të shtetit. Ju keni kishë kupi 2014 u shbë më një edhe pak sa bajat, mirë po është fakt se keni para taksa paguzeve shqiptar që janë po ashtu aty. A nësi shef një vendbanime shqiptare, shatërat apo qytetet pak matë vogla, ju keni situata ku rrugët janë askund, shkolla, ambulantat, mos flasim, s'ka. Ne flasim për një real politik, mund flasim ne për Skënderbeun, mund flasim për Aleksandrin e Madh, mirë po njerëzit kanë nevoja reale. Se edhe ai profesori në Tetov, shqiptar, edhe ai profesori Maqedonas në Dëllëshev, ku ta dush, ka po të njëjtat problem, balafaqohet me atë, apo mjeku, apo studenti, apo nxënësi. Ato janë politika, ato janë ide që duhet kështet pas zgjedhjeve, kredibile të uthiqet partit politike në realizimin e ndërtimin e Bashkimit Demokratik për Integrim, për antarësimin në BE dhe NATO, flasim, jo, mirë po, ju edhe zgjedhjet, mendesin që se zgaboj 2008-ën edhe 2011-ën i fituat në retorikën e asaj se do bëjmë antare e NATO-s. Mirë po, as pak zëndodhi ajo, është turp. E nuk mund e Bashkimi Demokratik për Integrim të mirë Macedonin, edhe kunder vullnetet e klasës politike Macedonas edhe të qënë në Bruxelles. Jo, flasë për retorikën. Është turp. Është turp, kjo është, nuk e dije, 2002, 2006, qeverisja e LSDM-s, 2005, marim statusin kandidat për antarësim në BE. Po nuk është që edhe në atë periud të LSDM-s ka qenë korektësin ndaj pozitës e shqiptarëve në Maqedoninë, nuk ka qenë e lakmushme dhe në atë ko. Nëse ju kujtohet, atëherë atë ko edhe BD-ja, ma dhe gjithë shqiptarët, thonim se ne shqiptarët dhe t'jemi shqiptarët e partë rajonit që dhe t'jemi pjesë e NATO-s. Sot, 11 vite mbas statusit kandidat, jemi edhe më keqë se që kemi qenë. Sa i takon... Edmond, nëse më lejon... Po, vetëm, po. Duke shfridzuar pranin të ndë në strukturat drituse të partijisë më të madhe opozitare Macedonasu. Të lutem, tua për cilësh. Shqiptarët, historikisht, asë njëherë
më mirë se sot nuk kanë qenë. Shqipëria, antare në NATO dhe vend kandidat për antarësim në BE. Absolutely. Kosova, shtet sovran dhe i pavarur. Macedona në Macedoni. Pa bashkëqeverisjen me shqiptarë, nuk mund të kenë perspektivë. Këtu, nëse është dikush që humbin Macedonasit, të luten për cilju a këtë, edhe në partinë tënde, edhe në qarqet nga sillesh, sepse vërtet, kërkohet mision i pamundur i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe Ali Ahmetit ti shpëtoj elitat politike Macedonase, e dini pse, për interesin strategjik tonin, që Macedonia të mos shkoj nga lindja, po të jetë në orientimin tonë strategjik në Bruxelles dhe me shtetet e bashkuarët Amerikës. Për ndryshe, do bëjmë se hirë, si si nxjerrim sytë njëri tjetrit. Për ne, si parti, alternativë tjetër s'ka përveç NATO-s dhe BE-s, edhe aty jemi pastër me atë iden. Për ne, alternativa për ndërtimin e shtetit është një shtet i përbashkët i të gjithëve. Atë ideologji, atë ide që me vete kjo kryesi e re lidhje socialdemokrate u theq me veten, në vete e ka është ndërtimin e një shoqërie, ku të gjithë pa marrë parasysh përkatësin etnike, fetare, apo në një grupi tjetër, për çfarëdo qoftë, janë të barabarë si qytetarë me të drejta dhe me obligime para ligjit të njëjtë. Edhe aty s'ka dilemë. Unë nuk e kam thënë edhe disa janë mediumet, për mëkatet e LSDM-s viteve 90 nuk mund të flas, kanë qenë mëkate që i ka gabime që kanë bë, edhe ne ata gabime i kemi bë. Atëherë, zotë Edmond, këtu një ndërhyrje të vogël, me se do i bindni ju shqiptarët, sepse edhe në protestat tani që mbahen nga shoqëria civile, ka ftesa reale për pjesëmarrjet e shqiptarëve. Me se do i bindni ju, si lidhje social-demokrate që keni ndryshuar? Ja. Kemi ndryshuar shumë, me që nga programi jonë, është kemi një shtyllë të veçantë. Çka ju do garantoni për shqiptarët në një qeveri, le të themi të ardhshme, që do ta krijoni? Kemi një shtyllë të veçantë programit politik tonë, e quajtur ndërtojmë një shoqëri, ku të gjithë, një shoqëri në një binar, ajo në 2, 3, 5 binar, ku të gjithë, pa marrë parasysh përkatësin etnike, fetare, politike, apo çka tjetër, do t'jenë qytetarët barabartë para ligjit. Edhe në drejtim. Ajo garantohet me kushtetut. Me gjitha tonë, në aspektin etnik. Pa. A jeni ju... Po, garantohet me kushtetut. A jeni ju dakord që do t'i zgjidhin të gjitha që është jetë deri tani të pas zgjidhura të shqiptarve? Në aspektin e përdorimit të gjuhës, e këshu më rrath. Ka shumë qështje, ka proceset të montuara politike e tjere tjere. Nuk e ka mandatin Edmondit të fletë për këtë, a do jetë Shqipja zyrtare në Strumicë? Pa marë opinionin e Zoran Zajevit. Një këshilë. Leta thot mendimin deri në fund. Po, vetëm, do me thënë, janë qështje që ka shumë qështje të hapura në kështetë. Nuk flasim vetëm çështjet në aspektin shqiptar. Shqiptarëve, Maqedonëve apo Mardhënie, ka shumë çështje të hapura në këtë shtet që duhen ngadalë ngadalë, mbyllen një nga një, që ne pa mos i mbyll këto çështje se në lëvizim përpara as pak. S'është çështje asaj se ndërtimin asaj se sa përqind andej, përqind kandej. Nuk janë çështje përqind. Mu më vjen keq që ky shtet u bësh shteti i përqindjeve. Janë çështje esenciale, janë çështje njerëzore, humane, që duhet një qeveri serioze, kredibile, krijoj kushte për një jetë normale, për gjithë qytetarët. Kur Gjevati, Edmondi, apo dikush tjetër, ketë rrokë të mirë, kushte të mira jetësore, e kështu me radhë, janë ato nevoja personale që njerëzit kanë, qytetarët e Maqedonisë, i presin nga një qeveri serioze, krijoj kushte. Ju keni sot 636.000 qytetarë që kanë lëshuar brenda 10 viteve këtë shtet. Ata nuk kanë ikse, kanë dash tikin, po kanë ikë për shkak se s'kanë, kjo shteti nuk ka kriju mundësi për të zhvilluar apo për të realizuar. Ajo është qëllimi i qeverive, ajo është qëllimi, por ndoshta duket pak sa kështu në aspektin skandinavik. Mirë po, ajo është qëllimi që duhet gjithtari. Kishe diçka për stuar? Ku gabon opozita Macedonës?
Beteja politike në kampin politik Maqedonas nuk fitohet me mandatin e marrë për shqiptarëve. Kjo është betejë brenda kampusit politik Maqedonas. E them me keqardhje, nuk e kemi të bërë ne këndarje. E kemi bërë dy subjektet më të mëdha politike. Dhe është kalkulim i gabuar, apo këshillim i gabuar i leadershipit opozitës Maqedonase, se do e votoj elektorati shqiptar. Ambienti politik në Maqedoni akoma është shumë larg krijimit të kushteve të platformave politike pa përmasa etnike. Lesë dhe mëja, problemin e kam e vëmëron. Pa qëruar hesapet në kuptimin e mandatit që buron nga vota e qytetarit, pa ofertën dhe pa, si të them, traktatin e ri, qytetari shqiptar është iluzore të mendohet se do e bëj këtë kapërcim. Shumë të freskëta janë plagët dhe shumë e madhe është mosbesimi dhe shumë kalkulantesk është joshja zatën. Si po zhvillohen ngjarjet, ashtu ndodh edhe kthjellimi i elitës politike opozitare maqedonase. Betejën me vëmëron, lëste mëja duhet të zhvilloj brenda kampusit elektoral Maqedonës. Ky është realiteti, po ky është problemi lëste mësë. Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe bëjtë shmos, që më e keqja të mësë dothë. Oferta për të ullë, për të marrë vesh 4 liderët, është e hapur, është e gjallë, fatmirësisht, ka një autor, aje ka emrin Ali Ahmeti, refuzim nuk ka nga asnjëri prej palëve në konflikt. Të shpresojmë se në momentin e fundit do mbisundoj arsyeja para inateve dhe ndjenjes për hakmarje. Zgjidhja e vetme nga kjo situatë janë zgjedhjet. Për të arritur te zgjedhjet, ka vetëm dy rrugë. Ivanovi ta tërheq dekretin e faljes që ashtu i ka komplikuar gjërat, dhe katër liderët të merren vesh, ose Komisioni Shtetëror Zgjedhor të dale me vlerësim tjetër fare. Këtu i thon një shprehje latine, tercium non datur. Këtu alternativë të tretë nuk ka, sepse para kësaj situate është ballafaquar komplet procesi. Shpresoj, nuk e kam guximin të them jam i bindur, po shpresoj se deri te zgjidhja do të vim. Për fatin e mirë të të gjithë neve. Kur mund të pritet ajo zgjidhje? O bëhet brenda 2-3 ditë, do s'bëhet më. Jemi në Zeitnot. Okay. Dhe derisa kërkohet zgjidhja, zoti Edmond, protestat vazhdojnë, edhe gjatë ditës së sotme kanë vazhduar këtu në Shkup, ka pasur protesta dhe në Tetov, dhe deri kur me protesta? Protestat janë protestat qytetarëve, nuk janë protesta ekskluzivisht tanët. Si ne si parti dhe si kryesi e kemi mbështetur, jemi paraqitur në te dhe këta janë protesta qytetare të organizatave të ndryshme, forumeve të ndryshme dhe besoj se sa do që zgjatë kjo situatë, këto protesta jo vetëm që dërë shtohen që mbas festës së Pashkëve do të intensifikohen dhe do të intensifikohen dhe do të kryesohen nga lidhja social-demokratë. Ne do të intensifikohen edhe më shumë në drejtim, kështu që janë, se sa do zgjasin nuk e di, nuk mund t'ja përvlerësim se sa deri ku do shkojnë, po ajo që e di është se do ketë ende, edhe nesër, edhe pas nesër, edhe çdo ditë më shumë, edhe do t'intensifikohen si të tila, dhe kështu që si pas asaj që rrita të kuptoj, për deri sa njëra palë mundohet për mes dialogut
ringjalljes së dialogut politik në tavolinën e bisedimeve. Pala tjetër do të kërkon drejtësinë akoma në rrugë, pra. A mendoni ju se kjo është mënyra më e keqe që drejtësia të kërkohet në rrugë, a mund të arrihet diçka apo mund të komplikohet edhe më tepër situata, kur kemi parasysh se kemi një ministri të punëve të brendshme që ka dy faktikisht funksionojnë dy ministri paralele. Dhe japin urdhra dhe nuk dihet kush i jep ato urdhra dhe kryeshefat duhet t'i zbatojnë apo. Mendoni ju se është rrezik pak në këtë periudhë të shkohet me protesta më të intensifikuara? Janë protesta që thash janë qytetare, ato do të intensifikohen gjithsesi sado që zgjatë kriza edhe më tepër atë që do të kryesoni, do të kryesoni ju me protestat mbas festës së Pashkove, prandaj ju pyet. Ne do të vendosim si kryesi, se kur, si dhe në çfarë me çfarë kapaciteti, me çfarë intensiteti do t'i kyçemi. Në këtë formë tash janë protesta qytetare, ku ne i përkrahim, paraqitemi si kryesi, edhe kryetari, edhe antarë tjerë të kryesis, paraqiten atje. Protestat ishte rezultati i vendimit Ivanovit. Po me gjitha të kishte pastaj edhe kërkesat të tjera në protestat. Nëse deri në Pashkë nuk kemi zgjidhje, kot organizohen protesta pas Pashkëve, se procesi do shkoj në theqafje. Nuk e di sa jam i qartë. Nëse deri pas Pashkëve nuk kemi zgjidhje, protestat nuk janë zgjidhje. Ska zgjidhje tjetër. Zgjidhjet. Zgjidhjet në këtë variant, në kësisoj kushte, nuk janë as kredibile, as demokratike, as... Kompromiset janë gjithmonë të pranushme dhe të papranushme për të gjithë. Kompromiset janë të dhimshme. Në tavolina ku shtrohet problemi për të gjetur zgjidhje, nuk hyhet me ekskluzivizëm, por me fleksibilitet dhe gatishmëri për të arritur një zgjidhje optimale, minimalisht të pranueshme për të gjithë. Nëse brenda 2-3 ditësh nuk kemi epilog, çdo provoj protesta, dorëheqjen e presidentit, rënjen e qeverisë, kush do e konstatoj dorëheqjen e presidentit? Kush do e konstatoj rënjen e qeverisë dhe kush do legjitimoj një konfigurim të ri të një qeverie tjetër? Prandaj, edhe në situata kaosi, siç fatkeqësisht janë tendencat për të shkuar në Maqedoni, ka rregulla loje. Edhe protesta, që është instrument legjitim, legal, demokratik, dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, asnjëherë nuk e ka vënë në pikë pyetje dhe nuk e ka kontestuar të drejtën e qytetarit, përfshi këtu edhe opozitën, për të protestuar. Por, nëse protesta nuk ka një qëllim të provoj një produkt politik, nga i cili do del një zgjidhje më e mirë se kjo që me përpjekjet e fundit mund t'ja arrim, cili është efekti i protestave. Çdo prodhoi, të themi, protesta e 3 majt, ja pas Pashkëve, çdo prodhoi, masovitet, rënje qeverisë, grusht shtet, kaos, prandaj, dua të besoj se edhe në radhët e VMRO dëpëmënes, edhe në radhët e opozitës, ka kokat të këthilta, që akoma nuk i ka mund i nati dhe mlefi. Sepse, nëse i kalem afatet e fundit, këthim prapa nuk ka. Duat të bëj publike edhe atë që Bashkimi Demokratik për Integrim si parti serioze dhe e gatshme për të ofruar zgjidhje. Ne nuk heqim dorë nga përpjekja për të shpëtuar marrëveshjen e cila do prodhoi një zgjidhje. Nëse në variantin më të keq, kjo dështon, Bashkimi Demokratik për Integrim i suprimon organet partijake dhe do i kthehet bazës, do i kthehet antarësisë dhe atje do kërkojmë zgjidhjen. Si më tutje? Edhe atëherë të gjitha opsionet janë të hapura. Nuk është çështje e inatit, siç e thotë Xhevati, mendoj se edhe çështje e kompromiseve në këtë fazë, me që gjatë gjithë periudhës implementimit marrëveshjes për zhvillim, kompromiset janë bërë.
Edhe po çka bër më tepër kompromis? Po nëse e shihni tash sot rezultatin në këtë situatë, përveç se ne që u kthyem në parlament. Edmond. Më korrekt, më korrekt. Ka edhe dëshimin nga ana tjetër. Nuk duhet bëj avokatin askujt. Jo, jo, okay. Mirë po. Po për korrektes. Për kthimin në parlament. Ndërprerjen e publikimit materialeve, edhe dorëzimit prokurorisë speciale. Cili element tjetër i marrëveshjes për Zhinos funksionon siç duhet? E keni sot Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme apo ministrat e lesa dhe mas qeveri, ku qeveria në mënyrë jo kushtetuese ja anulon gjitha vendimet e ministrit. Se nuk thoni që qeveria pa asnjë vot, asnjë ministri të Bashkimit Demokratik për Integrim. Asnjëherë se keni thënë. Asnjë ministri i Bashkimit Demokratik për Integrim nuk e ka përkra këtë vendim antikushtetues. Okay, ajo është çështje që duhet ta thoni ju. Jo, po ju e dini. Ama ju jeni pjesë të. Kështu që atëherë sepse i kemi të kaluar okay, limitet të them, me një fjalë. Qëllimi është i njëjtë, dalja nga kriza. Si e shikoni ju si LSDM, si e shikon Bashkimi Demokratik për Integrim? Ku duhet të gjendet kompromisi? Shkurtëship. Tërheqje pa i dëmtuar qytetarët, kupton? Absolutisht, shkurtëship. Tërheqjen e vendimit Ivanovit dhe anulimin e zgjedhjeve. Zoti Ademi? Këto dyja përjashtojnë. Tërheqja e vendimit të Ivanovit është kusht pa cilin nuk bën dhe Bashkimi Demokratik për Integrim insiston në korrigjimin e këtij gabimi që na bëri Ivanovi me këtë veprim të përçudnuar dhe ulje e katër liderëve të katër partive në shkruese të marrëveshjes së Shkupit dhe përgatitja e vendit dhe shkurja e vendit në zgjedhje. Unë ju falenderoj këtu për pjesëmarrjen tuaj. Le të shpresojmë se do të kemi sa më shpejt një zgjidhje të kësaj krize të thellë të cilën e ka kapluar tashmë vendi. Faktër se kompromiset janë të dhimbshme, megjithatë për të mirën e shtetit dhe të qytetarëve para së gjithash të Republikës së Maqedonisë, disa herë kompromiset janë teje të nevojshme. Megjithatë, koha do ta dëshmoj se ka po shkon realisht Maqedonia. Unë ju falenderoj edhe njëherë për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Shihemi sërish të martën e ardhshme në argumentin e radhës me kolegun tim Fatos Musliu. Ju vazhdoni të qëndroni akoma me programet tona. Pas disa minuta shfillon edicioni i fundit informativ në TVM2 programin e gjuhën shqipe. Mirëmbëjtje.